Gjindemi në fshatin Javor të komunës së Suarekës. Ushqimi i tyne natyrë e zgjedhin. Çfarë ju pëlqen këtyne? Prodhimi i qumshtit, cilësia e qumshtit është nivelin maksimal. Në vitin 2001 ka ardhë kontingenti i parë i mështjerave Barsa, diku me 66 krejë, kemi startu që në vitin 2001. Atëherë kanë ardhë prej Gjermanisë. Automatikisht e dim cila lot ka imu miel, sa sasi ka dhonë, dhonat të cilat në regjistrohen minë njerë në database dhe i kemi, ne i posedojmë edhe në telefon, edhe në kompjuter. Ky është një mjet i cili shërben për të motur gjatësin dhe për mosat e thumës. Faktori kryesor për këto paracitje të smundjes e thundrave është normal, prapë po këthëm të ushqyerit jo adekuat.